Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk po i ndalon propagandat dhe provokimet ndaj Kosovës. Ai për konsum të brendshëm politik po e përdor temën e Kosovës ku vazhdon ta gënjej popullin serb se kinse Kosova është një territori i pushtuar që i është marrë Serbisë me forcë. Komente të ngjashme Vučić i bëri në deklaratë për media për çështjen e Kosovës, ku tha se Serbia është sulmuar brutalisht dhe kundër legjislacionit ndërkombëtar. Vučić tha gjithashtu se Serbia e ka paguar shtrenjtë çmimin e moskuptimit të politikës. Thomas Heger, raportues në Bundestagun për Ballkanin Perëndimor, ka folur rreth vizitës së drejtorit të CIA-s William Burns në Kosovë, Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Heger ka komentuar takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe atit e Republikës Srpska Milorad Dodik, menjëherë pas vizitës së shefit të CIA-s në rajon. Përpjekja që synojnë të minojnë rendin kushtetues së Bosnjë-Hercegovinës si dhe marrëveshjen e paqes së Daytonit nuk mund të mbeten pa u ndëshkuar. SBA mori vendimin e dur për të vendosur sanksione ndaj Milorad Dodik dhe zyrtarëve të tjerë serb. Marrëdhëniet mes Milorad Dodik dhe Aleksandar Vučić nuk do ta quajë amisi sepse është e qartë që Dodik është larguar nga vlerësimi ndërhyrjes së vazhdueshme të Beogradit. Atij nuk i duhet që Vučić të luajë lojën e tij të lirë, duhet paralizuar proceset e vendimarrjes dhe duke rrezikuar vazhdimsinë e integritetit territorial të Bosnjë-Hercegovinës, ka thënë ai për gazetën maleze Pobjeda. Mendoj se është vendimarrës në rajonin e Ballkanit Perëndimor se do t'i bëjë lëvizjet e tyre të ardhshme të varura nga rezultati i zgjedhjeve në SBA në nëntor, Gjermani dhe Europa në tërësi. Duhet të përgatiten për një skenar të dytë të mundshëm të Trumpit.